Ti je nga Shkodra, por kandidon në Elbasan. Çfarë lidh Brescia në Shkodrën dhe Elbasanin, një trinom kështu i çuditshëm në dukje? Të falenderoj për pyetjen, Elizabeta. Pyetje shumë e saktë. Mu më lidh shumë Elbasanin, e para që unë kam bashorte në Elbasani. Do me thëmë po kandidon, le të themi, në qytetin e Gruas. Në qytetin e Gruas, po. Shumë interesant. Ja u kam thënë edhe Elbasan Live kur e kemi takuar. Ja u ka kërkuar ajo, apo e kemi? Jo, e kërkojmë votën, po unë do mundom të profesor në parlament. Mos u bëni marak se nuk do jo vi kollovar. Dakor. Pra nuk është një kërkesë specifike e Gruas që kandidon në Elbasan. Jo, nuk është kërkesë specifike e Gruas. Njëri nga elementet është që Gruas nga Elbasani. Elementi tjetër shumë i rëndësishëm. Të tërheq më shumë ana e Gruas, sa duket. E vërtetë është. Normalisht Elbasani është qytet i jashtëzakonshëm, shumë i bukur, me njerëz të mrekullueshëm, shumë të mirë. Unë kam shumë respekt. Arsyeja e dytë është se unë jetoj në Brescia. Në Brescia, siç ju thash, ka rreth 30.000 shqiptarë që jetojnë. Edhe 1/3 atyre, më shumë se 10.000 shqiptarë vinë nga qarku i Elbasanit. Edhe kjo ka qenë arsyeja që unë, duke me kandidaturën time, të incentivoj diasporën që të punojë për ndryshimin, të interesohet më shumë për vendin e vet, jo se nuk interesohen. Për arsye se është edhe drejta jonë, masi na u dha mundësia që të votojmë fal nismës Shqipëria bëhet, është e udhës që edhe ne t'japim kontributin tonë.